Pas suksesit në Shkodër, qendra kulturore Pjetër Gaci do të zhvendos një sukses të tillë pak kilometra më tutje, në trevat shqiptarët malit të zi, konkretisht në Ulqin. Të dielën, në orën 19 pranë qendrës kulturore të Ulqinit, do të organizohet aktiviteti me këngë popullore qytetare shkodrane, Ahengu Shkodran, një muzikë origjinale që do të vijë servuar nga zërat brillant të këngëtarëve shkodran, të cilët performuan edhe pak javë më parë në Shkodër në aktivitetin e Ahengut Shkodran. Sipas përfaqësuesve të qendrës kulturore Pjetër Gaci në Shkodër, bëhet me dije se një aktivitet i tillë vjen edhe si rezultati i bashkëpunimit që kjo qendër ka me qendrën kulturore të Ulqinit dhe marrëdhëniet e fshinjësisë së mirë mes Shkodrës dhe Ulqinit. Nuk ngele gjë tjetër, vetëm të shijojmë të dielën suksesin e radhës së Ahengut Shkodran në qytetin e Ulqinit.